Shkrimtari dhe përkthyesi i Bashkim Shehu vjen në një intervistë për News 24 mbi librin e tij të fundit Liri Belishova dhe Koha e saj. Shehu sjell në libër biseda dhe kujtimet të Belishovës, një prej figurave që mbajti poste të larta gjatë regjimit komunist, më pas u dënua duke njohur skajet më fundore. Zoti Bashkim Shehu, një libër për Liri Belishovën që e sjell atë në të gjitha dimensionet e saj, njerëzore si politikane, si njeri internuar, si njeri që ishte në kryet pushtetit dhe pastaj njohu skajet më fundore të tij. Si lindi ideja për ta bërë këtë libër? Po, kjo ka lindur gjatë një bisede me Henri Çilin. Po bisedonin për mundësitë e bashkëpunimit, edhe ai më tha që botojnë një kolan librash me personalitetet ndryshme historike të Shqipërisë. Unë mendova ca, edhe pas të vendosa që të ishte Liri Belishova. Më dukë më interesante. Për një sërë arsyesh. Në rast të parë, nga që është një njeri që ka pësuar dy herë rënje nga majët e pushtetit. Në basë rënje së parë, unë gjitë në majët e pushtetit prapë, dhe kur u dukë që ishte pa ndryshushëm, dhe më kjo. Kjo fati saj, pëson një rënje tjetër. Dhe pastaj një tjetër aspekti kësaj është që nga shumë të paktet prej njerëzve të kupolës në nomenklaturës, është që ka kërkuar falje publike. Dhe një arsye tjetër, jo më pak e rëndësishme, është që ka qenë grua. Zoti Shehu, ju përshkruani takimin tuaj të parë me të mbas rënjes së regjimit komunist. Ajo më në fund ishte kthyer mbas disa vitesh, duket sikur ishit formuar duke e ditur kush është Liri Belishova ose me një lloj admirimi për atë si grua. Unë isha kthyer nga burgu. Ajo kthehej mbas 30 vjetësh internim. Unë kisha një ide për të, por nuk e dinja dhe nuk ma merte mëndja që ti ishte aqe këthjelët në gjykimin për atë regjim dhe sidomos për vetën e saj. Kjo më përri që të filloj që ta admirojnë. Përshkruani dy takime në dy lagje të ndryshme ku jetonit, një fillim të rruga e Durrësit, pastaj diku afër ish blokut. I dyti ka qenë jo afër blokut, po tamam brenda blokut, nga vila që ka qenë e Spiro Kolekës, dhe ndërkohë i që kthyer pronarëve të dikurshëm, dhe ata jepnin pjesë të saj me qira. Dhe aty kishte marrë një pjesë, kishte marrë dhe Liri Belishova me të shoqin, me cilin, më që të shoqin, me cilin kam qenë në burg më përpara. Edhe po rastisi që përsëri, edhe unë isha zhvendosur në Tiranë, përsëri rastisi që ti kishim shtëpit afër, domethënë as 200 metra në largësi. Duke treguar portretin e Lirisë, tregon në fakt atë që ndikoi në dënimin e saj të parë, që ishte raporti Nakospirus me Enver Hoxhën. Duket sikur ai kishte qenë kritizeri më i madh i Enver Hoxhës, që në mbledhjet e para kishte kritikuar dhe sistemin që po kthehej në një sistem terrorist. Po, në Berat mund të them që ishte nga kryesorët, domethënë që ka kritikuar dhe nga më të ashprit që kritikoi mënyrën se si ishte drejtuar Partia Komuniste gjatë luftës dhe politika terroriste, të cilën edhe Hoxha e pranon, që kanë qenë të tilla në plenumin e Beratit, po ka pasur edhe të tjerë që kanë qenë paqë të ashpër, kurse për shembull Sefulla Malçova. Pastaj më vonë në konfliktin me Jugosllavët, para se të ndodhte prishja kur Jugosllavët ishin miqtë e mëdhenj të regjimit Tiranës, Nakospiro ishte kryesori i atyre që u përplasën me Jugosllavët për çështjet e ekonomisë, se ky drejtonte Komision e Planit të Shtetit. Liria është afër asaj që ndodh, por nuk është aktore kryesore. Jo, nuk është aktore kryesore. Ajo është kështu si kandidat e biros politike, por që si më tepër si e thirrur, domethënë Liri Belishova dhe disa të tjerë. Po do me Mehmet Shehu, Fadil Paçrami gjithashtu. Kurse nga figurat kryesore ishte Nakospiro në atë kohë. Liri Belishova ende s'ishte bërë e tillë. Edhe ishte vetëm 21-22 vjeç. Kur pyetet
që pse pranoi mbasi u hoq një herë pas vdekjes së Nakos, mbasi u hoq nga gjithë skena politike, pse pranoi të rikthehej, ajo thotë që nuk kisha rrugë tjetër. Që në intervista të tjera ajo nuk e ka thënë kaq hapur që e pranoi se s'kishte rrugë tjetër. Nuk e di, mua kështu më ka thënë gjatë bisedave të fundit që kemi pasur në vitin 2017. Dhe po kështu edhe i biri Petriti më ka treguar për bisedat që kanë pasur në internim dhe që ai ka bërë të njëjtën pyetje. Pra ajo e kishte ndjerë frikën? Ajo kishte parë një gjë, domethënë të mëshme, një humner përpara vetes, domethënë. Dhe në momentin që riabilitohet dhe që e lartësojnë si heroin, nuk e di se çfarë ka menduar tamam, se edhe vetë Liria thot prapë në një nga pjesët e fundit që mjaft herë gënjejmë veten. Gjëra që i mendojmë tani, i pandehim si kur i kemi menduar edhe dikur. Kjo është, më thënë, më duket mjaft e sinqert në këtë që thotë. Edhe mjaft e guximshme moralisht. Po, unë veç fjalëve të saj, unë shoh në një moment, sepse kam parë në këto arkivat, në arkivin e filmit, shumë dokumentar ku del, ajo mbasi është kthyer në pushtet. Më thënë, me disë viteve, më thënë, fundi viteve 40, deri në, ose 50, deri në 60-ën ku, në prag të rënjes së dytë të saj. Dhe aty është një ceremoni e varrimit të atyre që u quajnë në dëshmorë të Komitetit Qendror. Dhe ndër këta është dhe Nako Spirë. Dhe në korteun që shkon, edhe kur kalon arkivoli i tij, duket në plan të parë është Liria disa herë dhe ngjan si e huaj në atë mjedis ku ndodhet. Nako varrose dhe zhvarrose disa herë, sipas interesave të propagandës në momente të caktuara. Dhe sipas kthesave të ndryshme që merrte regjimi, goditjes të herpashershme që kanë ndodhur dhe rishikime të historisë në funksion të këtyre goditjeve. Gjithë këto uljengritje, varrime dhe zhvarrime të trupit të tij duke si kuregjimi ishte të mërësisht naiv që të mos kupton të saj që gjdo 10 vite ndryshon të qasje ndaj të vdekurve. Nuk të ta qoja naiv, puna është që si e pëtë logari askujt për këto gjëra. Dhe Enver Hoxha dhe të tjere që ishin për rreth ti, mendoni që nuk do ti, nuk i jepnin, në fakt në atë kohë nuk i jepnin logari askujt. Kështu që mund të bënin çfarë të donin. Si që ndodhë të 1984 e Orwellit që i ndryshojnë her pas here, dhe më thonë tekstet e historisë, heqë një gjë tjetër, kjo ndodhë të me varë. Pas rënjës parë dhe ngritjes, Liria duket si kur me ndonë që mund të kishte një mundësi të dytë, ju përshkruani dhe problemet që më pas udhëtimin e saj në Kinë dhe problemet që në një farë mënyre e fundosën. Sërish, që ishin raporti, bisedat e saj në Kinë, akuzat që ju bën prapë, ringjallja akuzave të vjetra. Si percepton të Liria këto në fund të jetës e saj? Besoj që do i dukur edhe më e tmerrshme se sa rënja e saj e parë. Më thënë, do t'i atë që asaj ishtë dukur si një ëndër e keqe nga cila është zgjuar, pasi u rehabilitua, tani është i rikthehet dhe i rikthehet më me forcë dhe i duket ëndër ajo ndërkohë ku ka qenë pushtet. Mendoj se kështu e ka parë. Dhe në atë kohë, të thot Liria, herën e parë kishte një shpresë gjithsesi, sepse jo ishte Bashkimi Sovjetik, ishin, më thënë, që mund të ndryshonte, mund të ndrejqeshin gjërat, kurse në 1961 nuk kishte më asnjë shpresë. Një prej pengjeve të saj më të mëdha ka qenë humbja së bijës. Po. Për të cilën ajo akuzon ish miqtë të saj një farë mënyre, por fajson shumë edhe veten. Në përgjithësi ajo ka fajsuar veten për sa kanë pësuar të afërmit të saj, familja, vëllezrit, që pati dy vëllezër në burg,
Domethënë ajo ndjente si faj, domethënë që pavarësisht që ishte regjimi që i bëri, po që se si ajo ka qenë pjesë e atij regjimi. Dhe mendoj që prandaj ndjente veten fajtor dhe për familjarët, për ato që po pësonin familjarët e saj. Ndërsa vdekja e vajzës, 23 vjeçare, domethënë ka qenë në atë kohë gjë më e rëndë për të dhe mendonte që dhe mbasi vdiq vajza, këto internimi dhe gjërat e tjera i dukeshin vonglima. S'kishim më rëndësi për të. Sepse kishë njohur majën e dhimbjes. Po, mund të themi, se s'mjaftuan këto internime dhe burjet, po i ndodhi edhe kjo. Gjatë kohës që ajo njihte ngritjen e saj të dytë, kur diskutohet dënimi i Tuk Jakovës, ju keni zbardhur diskutimet që janë bërë dhe ajo propozon disa masa, por nuk arrin në ato masat ekstreme, të cilat i ka vuajtur vetë dhe do t'i vuaj vetë prapë. Nuk mendoj se tregohet e but në dënimin e Tuk Jakovës dhe Bedris Pahiut. Flet shumë ashpër për të dy. Por flet është ashpërsia standarde të gjithëve, domethënë në biron politik, në komitetin qendror, në plenum. Dhe masa që propozon ajo është diçka më e butë, po jo shumë më e butë natyrisht, se ajo që jepet në fund. Dhe në gjithë udhëtimin e saj, ajo është edhe një grua e gjykuar. Po i referohem disa momenteve që ka elementa aty që thonë s'mund t'ja lëm partinë kësaj. Ah, po në kohën e kur u godit për herë të parë që bëhen këto mbasi mbaron dyra politike, mbaron punën e komitetit qendror, atëherë bëhet kështu, si thua, merre mendimi i bazës partisë dhe bëhet mbledhje në organizata të bazë, qarkore që duken komiteti qendror dhe atë i japin mendime. Domethënë mbajnë ISO atyre që janë të lartë, domethënë është po thuaj fund fundit është jehon atyre që janë të më lart, po me gjuhë të ndryshme dhe njëri, domethënë të përdorin dhe shprehje vulgare kundër saj. Domethënë që dhe pse kësaj kjo donte ta merrte partinë dhe përdorin shprehje fyese. Por domethënë kjo tregon atë, si më thon, është një shfaqje ekstreme e patriarkalizmit që mbizotronte në atë kohë, domethënë në Shqipëri, më ishte krahas komunizmit, sado që kom ideologjia komuniste pretendon se ka barazinë gjinore, nuk është as pak ashtu. Dhe njëkohësisht ajo ishte si grua, ishte elementi huaj në biron politike dhe në udhëheqje. Dhe është vazhdimisht del kjo, në fakti që është grua, dhe del si padashur ju del. Dhe në këtë, kurse kjo shpreje që dha e që kjo, dhe përdor një shpreje vulgare, fyese, do merte partinë, për e thotë në 28-ën, kjo është thjeshtë shpreja më e qartë, më e zhveshur e këti patriarkalizmi, do thënë e shtypjes më e gruas. Një tjetër moment kur ajo një farë mënyrë rithirët për të rinternuar është 84. Ka vdekur Mehmet Shehu, ajo quhet tashmë pjesë e grupit të tij. Pra në çdo zhvillim politik që ndodhte në Shqipëri, kishte një moment që mund të rishihej pozicioni i saj, por sigurisht për të dënuar. I kanë kërkuar, më thënë një nga krerët e sigurimit, e ka pyetur që do më thënë për Mehmet Shehu, në qëfar lidhe ka pasur, e tjera, e tjera. Donin që ta përfshinin, e kjale dhe. Bën një përpjekje që ta përfshinin. Nuk këm gullën shumë dhe mendoj se nuk këm gullën shumë nga që e dinin se qëfar qëndrimi, se si dhe ta prista ajo. Liri Belishova vjen në këtë libër në të gjithë udhëtimin e saj. Ju ka thënë që nuk kishte në një pritshmëri të madhe që në Shqipëri me ardhin e Ramiz Alis tashmë si numri një do të kishte ndo një ndryshim. Jo, nuk mendonte që do të kishte ndo një ndryshim të madhe. Cilat ishin arsyet që ajo shifte, ishte njohja e saj hershme me të? Po njohja e vetë Ramiz Alis, po kryesoria njohja e mekanizmave të sistemit pak a shumë. Që mendonte që nuk do të ndryshonte në gjë e madhe. Ju keni bërë diskutime të tilla me bashkëshortin e saj, me Maqon për jetët e tyre, apo kishit frikë? Ku? Në Burg. Jo, kemi bërë muhabet, kemi folur hapur, më thënë me Maqon, edhe më ka treguar edhe ai disa nga këto. Më thënë se si kanë qenë në internim,
atje në Progonat, dhe diçka më ka treguar edhe nga ishulli ku i quan në Zvërnec, edhe ky edhe i vllai i Liris Pardylit, me ata kemi biseduar, më kanë treguar domethënë gjëra të ndryshme, po jo natyrisht jo kaq shumë sa Liria, sepse nuk ishte puna për të, nuk ishte qëllimi atëherë që të ndërtoja ose kisha në mendje që do të shkruaja një libër të tillë. Ato ishin bisedat burgosur që secili tregon tjetrit në një nga jeta e vet. Nga gjithë bisedat që u keni bërë me të dhe me Petrit Çomën për librin, çfarë ju ka bërë më shumë përshtypje ju si njëri që disa prej këtyre gjërave i dinit? Kishit konsultuar dokumentat, kishit parë videot, e kishit jetuar atë kohë dhe disa prej këtyre gjërave që kishin ndodhur edhe i dinit. Tashi çfarë më ka bërë përshtypje? Thash, një nga gjërat atë që përmenda, që shpesh gënjejmë veten, gjëra që mendojmë tani, ja veshim vetes sikur kemi menduar edhe atëherë. Gjithashtu shumë ka treguar, më ka bërë përshtypje dhe një moment kur dhe jam përpjekur ta kuptoj, ta analizoj, një moment kur Liri Belishova, ky Nako Spiru, i thot që jemi bërë më kaq se fashistë. Në 47-ën. Po. Dhe komunistët shqiptarë më kujtojnë shpesh mafjen. Po. Këtë e ka thënë në lidhje me eliminimin e Nako Spirës. Del në libër vetvrasja si armiqësi për partinë dhe është mënyra se si u mbulua në fillim vetvrasja Nako Spirës. Ajo është një teatr shumë i shëmtuar ajo që ndodhi, domethënë mënyra se si u trajtua Nako Spiru, që në fillim e varrosën si hero, si udhëheqës të madh, dhe mendoj tash si ata që kishin çuar në vetvrasje Enver Hoxha dhe Koçit Zozë të tjerë, të gjithë antarët e bërës politike që kanë parë atje, krahas Liris, se si e kanë, si e ngushëllonin dhe se si ecnin mbas arkivolit Nako Spiru. Pastaj ndryshon krejtësisht edhe ai quhet armik. Dhe Enver Hoxha pastaj në plenum thotë që ne në fillim ashtu gjykuam situatën që nuk mund ta shpallim që në fillim, domethënë. Këto janë, nuk e di se çfarë ka shtyrë që një herë ta trajtonin si udhëheqës të madh, si hero dhe pastaj të trajtoi si armik. Domethënë mbas disa javësh. Nuk e di çfarë solli këtë ndryshim. Por një regjim si në për regjime staliniste ka qenë vetvrasja një udhëheqësi, ka qenë diçka, më thënë, e rëndë, sepse tregonte që jo gjithçka shkon bukur, më thënë, siç e paraqet propaganda, ka gjëra të fsheta, domethënë që janë të rënda, dhe si mund të ndodhi, pse ka ndodhur, krijon. Është një pikë pyetje e madhe për regjimin, dhe prandaj edhe Stalini dhe Enver Hoxha e kanë parë këtë si një vetvrasjet që kanë ndodhur edhe në Bashkinë Sovjetike dhe këtu, në kupolat e përkatëse të regjimeve, është trajtuar si një përpjekje e fundit, si një goditje e fundit që armiku ka dashur të japi partisë. Ishte e ndaluar të mos ishe i lumtur, ose ishte e ndaluar të tregoje që nuk jemi të lumtur? Po sigurisht, sepse duhet ishe, më thonë, në këtë sistem që ishte më i mirë, duhet ishe i lumtur, për ndryshe, do më thonë, se ky sistem premton të pikërisht, ose pretendon të se premton të lumturin për të gjithë. Një tjetër vrasje dhe vetvrasje është tek libri juaj më i fundit, romani juaj më i fundit, Triptiku i Magjistarëve. Në një prej skenave të ti, ka një të vdekur që lë një shënim në rusisht, është Viktor Nikaj. Për mes tri tablove të ndryshme që vendosen në Gjermaninë naziste, në Kinën komuniste dhe në Shqipërinë komuniste, ju sillni tri realitete që kanë qenë të ngjashme pavarësisht në kohë të ndryshme. Nuk mendoj se ai libër, më ky romani Triptiku i Magjistarëve më ka çuar te libri i për Liri Belishovën ose që flitet, sepse s'është vetëm Liri Belishova, është të gjithë sfondi, do më thëmi, regjimi totalitar në Shqipëri. Nuk mendoj se njëri ka quar këtë tjetëri, po mendoj se ka një rënjë të përbashkët të dyja, dhe që është shfaqet në libra të ndryshëm të minë, më thëmi, është nga përvojat më të
rëndësishme në jetën time. Edhe që vjen vetvetiu, më shkon vet me imagjinata në ato. Përveç triptikut të magjistarëve, keni edhe romanet e tjera që një farë mënyre kanë tematik, shtypjen e individit, tiranin, por në këtë libër ju merrni me astrologët, me fatësënësit. Sikurse edhe në Gjermaninë e Hitlerit, më thënë, gjitha këto regjime kanë ndodhur. Më tepër synimi është raporti i diktatorit i tiranit me fatin dhe me fatëthënien. Ajo që i lidh këto tre pjesë që zhvillohen njëra në Gjermani, përfundon në Gjermani se nisë më herët. Nisë më herët, vjen deri në Alpët Shqiptare, diku afër Alpëve Shqiptare, personazhe. Po, ka është në luftën, del diku në luftën e parë botërore. Po që do më thënë historia e njeriu që ka qenë arriti këtë ishte afër Hitlerit, të në shkjo e njëra kjo që e para. Tjetra ajo, do më thënë historia e Kinës me një murg shaman që i shërben, murg budist që i shërben në shërbimit sekret të Macedonit, që përdoret prej shërbimit sekret, dhe tjetra pastaj që është midis Bashkimit Sovjetik dhe Shqipëris me këtë fizikantin. Dhe... Hia. Hia është vetja e ti e këthyrë nga 20 vjetë më përparë, se ka një element fantastiko shkencorë. Po, që është ullëtimi në kohë. Po, ta shti ky, më thënë, në këto është njeriu që, si një farë mënyre magjistari, që mendonë se mundet që të përdorë tiranin, po që përdorët për ti. Më thënë, është gjithë si raporti me disë pushtetit të ati që supozohet se është dije, më thënë, ose fuqi, më thënë, të mëndjes, që është magjistari, dhe nga nga tjetër është tirani. Më thënë, po se pushtetin kuptimin e rrep të fjales. Më thënë, kjo është paka shumë që i lidhë këto tre pjesë. Po, dhe është një loj kontroli i vazhdueshëm i këtyre personajëve për të mos ikur, për të mos u arratisur, për të mos dalë nga konturet e sistemeve, për të shtypur të tjerët, për të fituar akoma më shumë pushtet. Po, këtë të arratisis ju e keni vënë në re mirë, se del vetë vetiu në trepë, unë se kësha menduar që del ka që shumë në të gjitha, për që motive arratisis shfaqet në të gjitha rastet, do më thëmë, edhe të në Gjermani, me rastin e Rudolf Hessit, që ishte, do më thëmë, numëri 2 i partis naziste, edhe në rastin e Shqipëris, do më thëmë, të kohës komunizmit, edhe në rastin e Kinës, që ishte të Maos. Më thëmë, dhe ishte një vërejtje interesante kjo që bëni ju. Naturisht, fjalla është, si që thati ju, për të, më thëmë, synimi për një sundim total. Dhe, po desha të teksoja se në këto, dhe më thëmë, sidomos të ajo që ka të bëj me Gjermaninë naziste, aty jam bazuar mjaft në ngjarje historike dhe në dokumenta historike, në dhëna historike. Në mënyrë më specifike dhe në botën e astrologjisë dhe... Po, është e vërtet që Hitleri ka pasur dikë dhe ka qenë hebre. Dikë që e kishte si konsulent për çështjet e astrologjisë dhe të parashikimit fatit. Dhe mbi bazën e biografisë këti njeriut, unë kam ndërtuar personajin dhe raportet e ti me Adolf Hitlerin. Ajo me Kinën gjithashtu ka mjaftë të dhëna historike, si kurse në prologun e librit në shpjegoj se ku janë bazuar për gjithdo njërën nga këto. Si kurse edhe për atë historinë okultizmit ose të magjisë në Bashkimin Sovjetik, kone komunizmit, se si shihej. Kurse pjesa tjetër, pastaj ajo në Shqipëri, pavarësisht që vendoset në një kontekst shumë konkret, është, dhe më thënë, ka elemente si shtashtë fantastiko-shkencore. Ndonë se nuk është fantastiko-shkencore mirë fjetë, si një mishë tjetër. Më mbetë në mundje dy momente nga pjesa e Shqipërisë, nga Hia, nga jeta Hijes në dy kohë, ose nga ardhja Hijes nga vitët 2000 në regjimin komunistë. Jo vetëm raporti ti me Tanjen, por aji duket si kur një farë mënyrë e kërkon që fëmijët të mos lindin sepse do dënohen. Sepse do kishin një fatë të mëndzyrshëm, dhe më thënë,
ky që ka qenë, ky që vjen nga viti 2001, që e di se çfarë ka ndodhur, do që të ndryshoj kohën që mos ndodhin ato gjëra. Dhe në njërë mënyra se si ne mund të ndalojmë gjërat është duke mos qënë, duke mos eksistuar. Po, po. Është ajo dëshira e ka hersh me njeriu që si është në një moment të zhduket nga një realitet? Ose të mos këtë qënë, ajo që përmend Nietzsche që e vësi si epigram të libri ti Lindja Tragedis, dhe që i referohet një miti grek, rosh atmosrosh që është përkthyer, po është më e thellë se sa të rosh atmosrosh, nuk është vetëm të vazhdosh për të jetuar, po është të mos kesh qenë fare. Në Kin, në rastin e Lin Biaos, duket sikur parashikohet vrasja e babait dhe duke parashikuar vrasjen e babait kërkojnë të ikin. Megjithatë fatthënësi i tyre duket se është indikuar nga shërbimet sekrete dhe ata nuk mundet, avioni i tyre rrëzohet. Është një grask në të cilin ky njeriu, domethënë Murgu, ka marrë pjesë. Dhe që kishte miqësi me të birin e Libjaos. Është një piktur nga Hieronymus Bosch, mbretërit magjistar. Është legjenda me atë, domethënë që është që shkojnë Krishtit, që adhurojnë, kur është që i bëjnë durata kur sapo ka lindur Krishti. Dhe prapë atyre është një figurë keqe, domethënë që si e fshehur. Si thua, në raport me Krishtin, këta, më thënë, këta që janë, që shërbehen për magjistarëve, këta janë antikrisht, si thua, tiranët. Përveç se si shkrimtar, që ju kemi njohur përmes romaneve të ndryshme, ju keni sjellë në Shqip një sër veprash që i kanë bërë nder letërsisë. Baltazar Porcel, Perandori ose Syri i Erave. Duket sikur bota e letërsisë që është spanjolle, po s'është spanjolle, ka gjetur një lloj lexuesi besnik në Shqipëri. Ky libër, më thon Baltazar Porcel është ose ka qenë se është i vdekur. Shteta spanjoll, po në fakt është shkrimtar katalan. Do thon ka shkruar në katalanisht. Dhe është pjesë e letërsisë katalane. Për mua është shkrimtari më i mirë i letërsisë katalane, bile do të thosha që në gjithë rrafshin iberik, Baltazar Porcel është ai që më pëlqen më shumë. Dhe më vjen keq se ky libër ka kaluar si pa u bënë re këtu tek ne në Shqipëri. Nga letësia e këtij gadishulli zgjidhni pikërisht autorët katalanas. Çfarë i bën ata kaq të veçantë për shijet tuaja letrare? Mund të thuash që proporcionalisht mund të jenë më shumë, sepse janë edhe autor spanjoll, do të thonë që shkruajnë në spanjisht, dhe autor bask. Por për pse ka proporcionalisht ndoshta më shumë katalan, është sepse unë jetoj në Katalonjë, që në Barcelonë, që është qendra e Katalonjës, dhe kontaktet janë më të mëdha atje. Po përmend disa prej titujve, Ushtarët e Salaminës që ka patur jehon në Shqipëri, Shtëpia e Tetë ka patur jehon në Shqipëri, sepse ju keni përkthyer disa, keni përkthyer dhe Kirmen Uribe me Bilbao, New York, Bilbao, keni qenë bashkëpërkthyes ke biografia e Laura Bush. Po bashkëpërkthyes kam qenë tek Ushtarët e Salaminës të Javier Cercasit, i cili shkruan në spanjisht, por edhe ai jeton në Barcelonë. Fusha të ndryshme interesi. Nëse përmendim për shembull Leze Kolakovski me Feja nëse ka një zot. Librin si zgjidhni? Po. Libri i Kolakovskit në fakt është shumë më herët, është botuar tani. Po unë kam përkthyer nga 95-a atë libër, më thonë 96-a. Ai është libër filozofie. Kurse këto për të cilët folëm deri tani janë letërsi. Letërsi. Po dhe më vonë kam përkthyer letërsi, kam përkthyer filozofi ose shkenca sociale, shkenca politike, humanitete, ndryshme. 2666-ën kush e ka propozuar? Keni qenë ju apo botuesi? Ma ka propozuar botuesi. Botuesit nga pika pasi përfaqe. Unë e doja Bolanjon, e kisha lexuar, më pëlqente shumë. Dhe e mora përsipër me shumë kënaqësi përkthimin. Asnjë libër nuk kam përkthyer asnjë libër me aq shumë kënaqësi. Fushatat të ndryshme në Shqipëri vitet e fundit përpiqen të nxisin leximin tek të rinjt. Cila do të ishte sipas jush një mënyrë për të afruar brezin e ri me librin, leximin dhe gjithë kulturën që libri sjell? Në rast parë shkolla, mënyra se si jepet letërsia në shkollë. Kjo është kryesorja.
Tjetër puna me bibliotekat, dhe kjo është shumë rëndësishme me bibliotekat publike. Aktivitetet që mund të bëjnë ato dhe mënyra se si mund të bëjnë që t'i tërheqin lexuesit. Këto mendoj unë se janë kryesoret. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve.